Mirëmëngjes për gjithë të nderuar shikues, mirë se erdhët në këtë transmetim të drejtë për drejtë. Do të jeni në shoqërinë time. Në fakt e nisim fillimisht të transmetimin Shtypin e shkruar për të vijuar më pas me edicionin informativ me lajmet kryesore. Gazeta e parë për ditën e sotme është Gazeta Shqiptare, e cila sot hapet me këtë kryetitull: pensionistët, si ndahet shpërblimi për festa. Drejtori i Institutit të Sigurimeve Shoqërore, orari zgjatur në posta Street Hado, të hënën nis shpërndarja e parave. Sipas grafikut përfitojnë 650.000 pensionistët. Kush nuk e tërheq dot e merr edhe gjatë 2019-s, është ky titulli kryesor i Gazetës Shqiptare. Kuvendi, flet kryetari i Partisë Demokratike, Basha PD-ja nuk vjen në pushtet me dhunë, duhet një elitë e re. Gazmendo Keta, pse vendosa të rikthehem, 7 kandidat refuzojnë të garojnë për Këshillin Kombëtar. Deputetja Duma të larguarit flen me pushtetin në faqen 2 dhe në faqen 3 të Gazetës Shqiptare. 2800 të përndjekurit që marrin dëm shpërblimin. Ministria e Financave publikon emrat, 3 muaj afat për të dorëzuar dokumentat. Lista numër 3, trashëgimtarët që përfitojnë këstin e 3 të parave, në faqen 9 dhe deri në faqen 11, pra keni listën të plot. Kampionati botror, aeronautist të huaj në restorantin e Bira Korça. Këtu gjithçka ka shumë stil dhe shije në faqen 8. Dhori ik studentët e ekonomikut në protestë, hënën para kryeministrisë, në faqen 4. Atentati eksplozivi në Vlorë, gruaja si shpëtuam, unë dhe burri për 1 minutë nga vdekja, në faqen 7. Në suplementin Milosau, sot do të mund lexoni sa kriminal pati Shqipëria sipas gjyqit special të Nurembergut. Grabitja e blindit me 7.5 milion lek, arrestohen 2 policë privat, në faqen 6. Shohim dhe opinionet e ditës që vinë në Gazetën Shqiptare. I pari vjen në faqen 21 nga Bislim Ahmetaj, fjala që smudhan në kuvendin e Partisë Demokratike. Opinioni tjetër vjen në faqen 21 nga Jorgji Kote, pakti migracionit dhe përçartjet nacionaliste. Ishin këto titujt kryesorë të nderuar shikues të Gazetës Shqiptare. Ne do t'i rikthehemi edhe një herë në fund kësaj të përditshme, ndërkohë që këtë radhë do të ndalemi te Gazeta Panorama. Titulli kryesor i kësaj të përditshme: zbardhet ligji shtesë e re pensionesh, kategoritë që përfitojnë. Qeveria ndryshon ligjin për 3 kategori pensionesh, kush janë 25.000 përfituesi dhe shtesa e pensionit deri në 1% për çdo vit pune, në faqen 7. Basha rikthen në PD të larguarit nga Berisha, Rama si Enveri nuk vinë në pushtet mbi kufoma. Që ndodhi dje në kuvendin kombëtar të Partisë Demokratike, reagimet e të larguarve dhe kush janë figurat e rikthyera. Oketa, pse po vinë në Partinë Demokratike, në faqen 2 dhe në faqen 3. Veliaj u jep të drejtë studentëve e i fton në dialog skenarët për protestën e së hënës. Vion të bimi para kryeministrisë, flet fuga reform arsimit të lartë, në faqen 4 dhe në faqen 5. Me të vlerësohet me politikanin ndërkombëtar i vitit 2018 në Itali, në faqen 9. Agron Duka në Bundestag, PA me asistencë gjermane, në faqen 6. Kampionët e aeronautikës nga 120 vende vlerësojnë Bira Korça, në faqen 20. Kushtrim shpirtëror, mban titullin shkrimi nga Edmond Tupja, do të mund të lexoni të plot në rubrikën Vath në vesh në faqen 21. Kartolin për zysh rilindën, një tjetër opinion ky nga Lili Sula, të plot do të mund të lexoni edhe këtë në faqen 21 të Gazetës Panorama. Në suplementin unë gruaja, në brëndësi të Gazetës Panorama, sa do të mund të lexoni aventurat të dashurore të Piromilkanit në Prag. Nga faqja 13 dhe në faqen 18, këtë dhe të tjerë shkrime në suplementin unë gruaja. Këtu kemi përfunduar edhe me Gazetën Panorama të nderuar shikues për të shkuar këtë radhë tek e përditshmja koha jon. Titulli kryesor i kësaj të përditshme:
Shqipëria në protest, të hënën, nesër, protesta më e madhe studentëve dhe të gjithë shqiptarëve para kryeministrisë, opozita lë flamujt e partive dhe bën thirrje për reagim kombëtar. Nesër parashikohet të jenë mbi 100.000 veta para zyrës së kryeministrit dhe në bulevard për ta detyruar Edi Ramën të firmos 8 kërkesat e studentëve, të cilët hynë në ditën e 12 të protestës në mes të ftohtit dhe akullit, në faqen 3 të gazetës Koha Jon. Bokseri lezhjan Jurgen Uldedaj fiton titullin kampion bote. Në foto Jurgen Uldedaj fiton ndeshjen për titullin botror në faqen 21. Presidenti Meta merr çmimin politikanin ndërkombëtar i vitit 2018, edhe në foton fakt është presidenti i Republikës zoti Ilir Meta gjatë ceremonisë së vlerësimit me çmimin politikani ndërkombëtar i vitit 2018 nga Fondacioni Foedus në Itali, në faqen 13 detajet. Ecim mëtej. Rikthimi në Partinë Demokratike, Oketa dhe Biberaj të gjithë bashkë për një opozit më të fortë, në faqen 7. Kryebashkiaku Velia i prezanton transformimin e Tiranës në BBC World Service, në faqen 12. Basha jo vetëm do të largojmë Ramën, por do të çojmë para drejtësisë nga Këshilli Kombëtar, në faqen 6 dhe në faqen 7. Kryetarja e Lëvizjes Socialiste për Integrim, Monika Kryemadhi, mbështetja ndaj Edi Ramës sot është tradhti kombëtare të gjithë në protest, në faqen 10. Studentët në protest para kryeministrisë, ftojmë qytetarët të na bashkohen. Ishin këto titujt kryesor të gazetës Koha Jon, të nderuar shikues. Të radhë do të shkojmë tek gazeta Tema. Sot kjo e përditshme hapet me këtë kryetitull: Rëzimi paralajmëruar i Lulzim Bashës, braktisje në masë e kandidatëve për Këshillin Kombëtar, në faqen 4 dhe në faqen 5, dhe foto kryesore në fakt është kryetari i Partisë Demokratike zoti Basha në Këshillin Kombëtar. Partisë Demokratike që mbaj dje. Skandali në Këshillin Kombëtar, kandidati bën për 1 lek PD-n, i heqin audion, Grida Duma thumbon Topallin, Bregun dhe Boden, në faqen 5. Të pathënat ende të një proteste, kush i hartoi 8 kërkesat dhe a janë quar të protokolluar në kryeministri, në faqen 6 dhe në faqen 7. Skandali në mjekësi që po kalon në heshtje si po zgjidhjen politikisht shefat e klinikave, në faqen 3. Vullnetar me dhunë aksion revolta e të rinjve lezhjan në 46, në faqen 10 dhe në faqen 11. Në rubrikën Antena Brenda Familjes, sot do të mund të lexoni: Jari zbulon risinë e Kongresit dhe talentin e Lulit për të vetë larguar armisht. Rrëfimi gjeta unazën në gishtin e babait të pushkatuar nga komunistët, në faqen 11. Përse të gjithë largohen Lulzim Bashës, mban titullin shkrimi nga Merobazet, cilin të plot do të mund të lexoni në faqen 8 të gazetës Tema. Lulzimi mbledh vezirët në kuvend nga Artur Ayazi, në faqen 8 dhe në faqen 9. Nga Bislim Ahmetaj, fjala që smudha në kuvendin e Partisë Demokratike, do ta lexoni të plot edhe në gazetën Tema në faqen 9. Këto ishin titujt kryesor të gazetës Tema, të nderuar shikues. Nga gazeta Tema shkojmë këtë radhë tek e përditshmja sot. Afrimi i spektrën politikën, Meta Berisha blokad dhe organeve të reja të drejtësisë, opozita i vë kusht Partisë Socialiste për nenet që rrëzoi kushtetuesja. Në faqen 3. Sajmir Vishaj, si do të hapen dosjet e korrupsionit që nga viti 1991 shumë zyrtar kanë filluar të dridhen. Ndizet lufta Basha Berisha, ish kryeministri tërheq nga Këshilli Kombëtar, njerëzit e tij, kreu i Partisë Demokratike rrëzon skenarët e revoltave. PD mbledh kuvendin kombëtar, Lulzim Basha sqarime në struktura drejtuese, garda e vjetër nis sulmet dhe akuzat, në faqen 4 dhe në faqen 5. Organet e vetingut mbi 2500 dosje me prova për aferat e gjyqtarëve dhe prokurorëve. Gjyqtarët val denoncimesh, në faqen 6. PD LSI në lëvizje për të kapur
protestën e studentëve, ultimatum militantëve të zbresin para kryeministrisë se nisin kërcënimet ndaj Ramës në faqen 7. Edi Rama, një grup njerëzish po mbajnë peng dialogun me studentët gati të hapim një kapitull të ri për universitetin në faqen 9. Kalendari artistik marrëveshje në letër, një teatr nuk mund të quhet kombëtar pa dramë shqipe nga Enver Petrovci në faqen 18. Kampionati më i dobët se vjetë kombëtarja duhet me lojtar vetëm nga Shqipëria nga Dimitraq Xhambazi në faqen 20. CIA bën bilancet, zbart gjitha grupet që u angazhuan për të rrëzuar regjimin komunist, jasi Enver Hoxha blindoi kufirin nga frika e armiqve në faqen 12 dhe në faqen 13. Kuvendi shuplak autoritetit të konkurencës, ERE dhe AKEP nuk kanë mbrojtur interesat etik të qytetarëve në monitorimin e tregjeve për tarifat e shërbimeve. Dhe në fund komentet dhe analizat që vinë në gazetën sot, po popullin që hesh si llogarisni nga Bardhyl Bejko. Nga Pali Nito, kërkesat e studentëve nuk duhet të politizohen, por të realizohen. Nga Besi Bekteshi, elitere politike nuk do të thot riciklim i parimeve të vjetra elitare. Në faqen 16 dhe në faqen 17 do të mund të lexoni të gjitha këto komente dhe analizat të nderuar shikues në gazetën sot. Këto kemi përfunduar edhe me gazetën sot, do të ndalemi këtë radhë tek e përditshme më e madhe sportive në vend gazeta Panorama Sport. Titulli kryesor, Laçi feston me Shkodran, arbitrat masakrojnë Tiranën, mungon një gol dhe një penalti për bardhë e blut, gafa nga Beqiri & Co. Kurbinasit i nderon Shtubina dhe Fangaj, Mema tërbohet me mbrojtësit dhe gjyqtarët në faqen 2 dhe në faqen 3. Bushic frymëzohet nga Mbappé, flamurtari likuidon Kamzën në faqen 4 dhe në faqen 5. Një gol i kroatit vendos ndeshjen ndaj Kamzës për fitoren e 2 të radhazi në Vlorë, sulmuesi feston si francezi me shokët e ekipit, nuk janë bomber penaltish, besojmë tek Idrizi për rrogat. Premtimi i Gegës pris një Partizan më të fortë. Skënderbeu shehi nuk i zë bes luftëtarit 120% për fitoren, s'ka rrugë tjetër në faqen 8. Një super gol nga ndal Vllaznin, afrohet Erzeni, beslidhja Shtang Shkodranë, Dinamo akuzon arbitri u kërcënua në Shijak në faqen 9 dhe në faqen 12. Elbasani thyen Apollonin i kontrajnjeri Fjerak, dorhiqet Mihjo në faqen 11. Boks Uldeda i kampion bote thyen Argentinasin. Nga Serie A, Icardi të reqë Interin gol fitoreje dhe rinovim në faqen 14 dhe në faqen 15. Torino vishet bardhë zi, Ronaldo vendos derbi në faqen 17. Nga Milani, Gattuso dorëzon në Stoli nëse del në zona Champions në faqen 17. Spanj, Benzema nderon Realin, tifozët sulmojnë Asension në faqen 18 të gazetës Panorama Sport. Nga Gjermania, Bayerni golead me Hanoverin, por Dortmundi nuk fal në faqen 13 të gazetës Panorama Sport. Dhe këto ishin titujt kryesor të nderuar shikues edhe të gazetës Panorama Sport. Edhe njerë do të ndalemi në fund për të parë titujt kryesor të gazetës shqiptare, për të ndalur në pas për një hapësirë publicitare, në pas akoma me edicionin informativ. Titulli kryesor i gazetës shqiptare për ditën e sotme: pensionistët, si ndahet shpërblimi për festa. Drejtori i Institutit të Sigurimeve Shoqërore, orari zgjatur në posta Astrid Hado, të hënën nis shpërndarja e parave, sipas grafikut përfitojnë 650.000 pensionist, kush nuk e tërheq dot e merr edhe gjatë 2019-s. Kuvendi, Basha, PD-ja nuk vjen në pushtet me dhunë, duhet një elitë e re. Gazmen Doketa, pse vendoset rikthehem, 7 kandidatë refuzojnë të garojnë për Këshillin Kombëtar, deputetja Duma të larguarit flen me pushtetin në faqen 2 dhe në faqen 3 të gazetës shqiptare. 2800 përndjekurit që marrin dëm shpërblim. Ministria Financave publikon emra 3 muaj afat për të dorëzuar dokumentat. Lista numër 3, trashëgimtarët që përfitojnë këstin e 3 të parave. Listën e plot do të mund të lexoni në faqen 9 deri në faqen 11 të gazetës shqiptare.
Aeronautistë huaj në restorantin e Bira Korça, këtu gjithçka ka stil dhe shije në faqen 8. Të rinjtë dhori X studentët e ekonomikut në protest të hënën para kryeministrisë në faqen 4. Eksplozivi në Vlorë, gruaja si shpëtua mund dhe burri për 1 minutë nga vdekja në faqen 7. Sa kriminal pati Shqipëria sipas gjyqit special të Nurembergut. Grabitja e Blindit me 7.5 milion lek arrestohen 2 policë privat në faqen 6 të gazetës shqiptare. Opinionet e ditës sot vinë në faqen 21, i pari nga Bislim Ahmetaj, fjala që smudha në kuvendin e Partisë Demokratike, dhe opinioni tjetër vjen nga Jorgji Kote, pakti migracionit dhe përçartjet nacionaliste. Kemi përfunduar këtu të nderuar shikues me Shtypin e shkruar, ndalemi për pak publicitet, rikthehemi vetëm pas pak me edicionin informativ.